Mecenas e pika e vlimit para qatë temperaturën ku presioni e orlit të lëngut barazot me presionin e jashtëm, atëherë ndryshimi presionit e jashtëm e ndryshon edhe pikën e vlimit. Për shembull, nëse ne zvoglojmë presionin e jashtëm me një pumpë të vakumit në 10 kPa, uji do të vlojë në 46 gradë Celsius, kurse në 2 kPa, vlimi i ujit do të bëhet në 18 gradë Celsius. Pra, në presionin e jashtëm të dhënë, uji do të vlonte në temperaturën e dhomës pa pasur nevojë të ngrohet. Në anën tjetër, arritja e presionit e arrit pikën e vlimit. Për shembull, në shtypjen e jashtëm me 200 kPa, uji vlon në 120 gradë Celsius, kurse në 500 kPa vlon në 150 gradë Celsius. Duke e parë kurbën ose lakorën, ne mund të nxjerrim përfundimin se lëngu mund të bashkëjetojë me avullin në çfarëdo lloj temperature, nëse presioni jashtëm është i lartë. Mirë po, kjo nuk ndodh. Mbi temperaturë të caktuar, e cila njihet si pikë kritike, substancat nuk mund të ekzistojnë si lëngje. Shkalla ose pika kritike për ujin është 374 gradë Celsius. Në këtë temperaturë, presioni i avullit të ujit është i barabartë me 22 megapaskalë.